Do të lidhemi edhe njerë me qështjen e Kosovës, do të flasim për zhvillimet atje, do të jemi me zotin ekspertin Agim Krasniqi, i cili do diskutoj pikrisht në vënd që të shkojnë faktun, do e të shkojnë edhe të telegrafi në Kosovë për parë zhvillimet atje, por është më gjithmonë një ekspertizm më thelluar nëse vjen ka vetë zërat që kanë ndjekur dhe kanë përcjell diskutimet për gjatë gjithë kohës. Zoti Krasniqi, për shëndetje, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje edhe juve. Tani, ne kemi diskutuar ditën e sotme, kam ndjekur edhe në media update për ditësimet e zhvillimeve, atje vazhdimisht shohim artikujt kryesor për mënyrën si është pasqyruar samiti në Bruxelles. Diskutuam edhe pak çaste më parë me diplomatin Jorgji Kote nga Bruxelli. Zoti Krasniqi, në kundërshtrimin tuaj, dolëm nga samiti pa sukses. Diplomati Kote tha se dihej që nuk do të kishte takimin, nuk do të jepte një rezultat pozitiv, asgjë nuk do të ndryshonte. A dihej vërtet kjo në fakt që nuk do të ndryshonte asgjë? Apo ekziston gjithmonë hapësira pa dyshim për përmirësim? Bashkimi Evropian, konkretisht përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, këtë dialog na kanë reflektuar që ata janë të pafuqishëm që ta konkretizojnë një marrëveshje në mes dy shteteve, sidomos sa i përket shtetit sërb, i cili në asnjë formë nuk pranon që të nënshkruhen marrëveshje ku pak a shumë përcaktohet fati i Kosovës sa i përket territorit të saj, dhe se pikrisht këto çështje, Bashkimi Evropian ka qenë i pafuqishëm që ta bindë Serbinë për ta konkretizuar këtë marrëveshje. Thënë më shkurt, nuk kam pritur dhe akoma nuk pres që mund ketë edhe në të ardhmen diçka konkrete mes dy shteteve tona. E qartë. Pra, ky është këmvështrimi juaj. Mirë, tani do ju bëj pyetjet kryesore sepse ne zoti Krasniqi e kemi folur në studion e Scan Live përmes zërit të ekspertëve të ndryshëm, kështu që unë dua edhe këmbëshërimin tuaj si analist për shkallëzimin e mëtejshëm të kësaj situate. Sot folëm me diplomatin Kote, po ditën e djeshme kishëm lidhje të drejtë për drejtë drejtorin e Institutit Shqiptar për Gjeopolitik, zotin Sadri Ramabaja, i cili tha se në rast se dështojnë të gjitha përpjekjet që po kryen, pra jemi sërish pas një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë, atëherë jemi prag një lufte. Për ju si analist, si është situata? Por fakt, aktivitetet e Rusisë për ta destabilizuar Ballkanin janë intensifikuar kohëve të fundit, sidomos pas luftës në Ukrainë, me qëllim të krijimit të krizave apo konflikteve të reja, të cilat do tash përqendranin, domthonë vëmendjen të faktorit ndërkombëtar edhe në territor apo në rajone tjetër. Tjera, rast konkret patëm datën 24 shtator ku u ushtrua një invazion, përpjekje për një invazion të veriut të Mitrovicës nga strukturat paramilitare të shtetit sërb, të cilat për fat të mirë organizimi shtetit Kosovës në bashkëpunim me aleatët të ndërkombëtar e pamundësoi të më thënë një gjë të tillë, dhe tani situata është krejtësisht në favorin tonë. Pas rastit të veriut Mitrovicës të fshatit Bajnsk atje, shpërtheu konflikti në mes palestinezve dhe izraelitve. Dhe pikrisht këto struktura destruktive të cilat veprojnë në shtetin sërb të dirigjuar nga Moska dhe të përkërora nga qarqet të caktuar në Beograd, jepin për të kuptuar që megjithatë mund të ketë një konflikt të arshëm i cili këtë e sundon Rusia. Për deri sa, Bashkimi Evropian, respektivisht shtetet e Bashkimit Evropian, nuk po kanë fuqi që ta realizojnë një marrëveshje që do ta pengonte këtë konflikt. Dhe një nga pikat kryesore apo themra akilit është Asociacioni i Komuna me Shumicë Sërbe. Për deri sa, në marrëveshjet e mëhershme është pretenduar nga disa qarqe të Bashkimit Evropian që ta ndërtojnë një subjekt politik sërb në Kosovë që do të ishte në interes të
Rusis dhe aleatëve të saj, një subjekt politik po flas, që do ta defunksionalizonte shtetin e Kosovës, por nikosisht do të krijonte predispozita që çfarë do kohe ata përmes atij komuniteti edhe të ta destabilizojnë vetë rajonin, ja për të kuptuar që një mundësie e një shpërthimit të një konfliktit të ri edhe mund të ndodhë. Jo vetëm Kosovë, por gjosat janë kjo që të ndodhë edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, ndoshta mund të, edhe Maqedonia mund të prekët, por me gjithatë forcat e NATO-s, dhe më thënë, janë aty dhe nuk e besoj që mund të eskalojnë në një konflikt më të gjerë. Pra, në çdo rast, në këndvështrimin tuaj, zoti Krasniqi, si analist, forcat do ndërhyjnë NATO në këtë rast, kështu që nuk do të shkojmë deri në luftë. Kjo është shumë e rëndësishme të thuhet, duke marrë në konsideratë që do të ketë ta çarsojmë. Nuk do të ketë ajo lufta e cila ka ndodhur për shembull vitet 99 apo diçka. Po, ajo që dua unë është që thjesht mos përhapim panik, duke marrë në konsiderat ndjeshmërinë që kjo tem ka dhe duke marrë në konsiderat audiencën që ndjek me vëmendje, kështu që termat ti shpjegojmë fikse tamam, në mënyrë që edhe ata të mos panikosen. Pse nuk kemi aftuar shumë panik në botë. Ta qartësojmë një diçka që është fundamentale për shoqërinë shqiptare në përgjithësi. Ne nuk duhet të friksohemi asnjë lufte e cila mbron interesin tonë kombëtar. Ne përkundrazi duhet luftojmë që ta mbrojmë interesin tonë kombëtar. Ne sot jemi në një situatë që më të favorshme që s'kemi qenë asnjëherë në këtë situatë. Kemi në mbështetje aleatët tanë apo fuqit më të mëdha të globit sot që janë. Janë në krahët tonin. Dhe ne nuk guxojmë që për shkak të disa çarçeve të cilat janë pesimiste apo kanë fobi nga ndonjë konflikt eventual që ne të lëshojmë pe në territorin të cilat i sëndon Serbia. Serbia kërkon territor. Dhe këtë territor ne tani më e kemi shtin nën kontrol. Veriu i Mitrovicës është futur nën kontrol. Dhe çfarë do përpjekje e Serbisë për ta kthyer kontrollin që e kishte për 20 vite në atë pjesë, do të na çonte në një konflikt. Dhe ne si shqiptarë të Kosovës, me të gjitha institucionet tona, do t'i dalim krah asaj pjese nëse është nevoja dhe me lutje. Ne to duhet ta çarçojmë, nuk guxojmë të friksohemi fare kësaj. Mirë, kësaj mundësie. Nuk kuptoni drejt. Zoti Krasniqi, ajo çka do të thoja unë është që padyshim, nuk do thotë që ne të heqim dorën nga mbrojtja e vetes vetëm për të çmangur një luftë. Absolutisht nuk është kjo ajo që dua unë të them dhe nuk është ky mesazhi që unë dua të përcjell. Ajo që unë po them është që nëse kemi hapësirë për rrugë diplomatike për qytetarët e thjeshtë, në këtë rast ta dinë që gjërat mund të zgjidhen dhe shqiptarët e Kosovës mund ta mbrojnë veten pa shkuar te lufta dhe pasojat e saj. Kaq, pra më kupto drejt. Sakt, sikur të kishte më qenë krejtësisht kjo që po kërkon ju. Serbia është një shtet i cili nuk mund të arrish marrëveshjen në tavolinë me te. Ata janë jashtëzakonisht të shkallë ta manipulojnë opinionin publik, sidomos opinionin ndërkombëtar. Din të bëjnë ato dredhit, ato gënjeshtrat, paraqesin situata të cilët ata viktimizohen, thirrën në një histori të falsifikuar, një histori e cila krejtësisht është grabitur pikrisht në historinë tonë, ne shqiptarëve të cilët ne do duhej ta kishim një kulturë edhe fetare, edhe kulturore, edhe të formave të tjera, ata na e kanë grabitur, duke falsifikuar, duke manipuluar opinionin ndërkombëtar dhe faktikisht ata e synojnë, domthonë që çdo herë ta manipulojnë opinionin ndërkombëtar, në mënyrë që ne mos kemi mundësi që në mënyrë diplomatike t'i kryejmë këto procese. Deri më tani nuk jemi keq, sepse u mbështet, domethënë, fuqishëm shteti i Kosovës me datën 24. U kritikua Serbia, mirë po në bisedimet apo dialogun cilin po e kërkojnë, faktikisht po dojtë na vënë në një situatë, në pikën zero, gjaja si nuk ka ndodhur asgjë, domethënë, me datën 24. Synoj që të fillohet dialogu pikrisht aty ku e kanë lënë para datës 24. Dhe kjo është ajo tendencë e disa çarçeve të Bashkimit Evropian
që dëshirojnë na dëmtojnë. Mirë po, mirë po. Ne, shqiptarët e Kosovës, edhe shqiptarët e Shqipërisë, edhe kudo që janë ata, duhet jemi syqej. Kemi mbështetjen e fuqisë kryesore globale që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht botës anglosaksone, deri dikon edhe të Gjermanisë, të cilat janë të interesuara që shqiptarët kësaj rrodhe mos të dëmtohen. Dhe në funksion kësaj, ne duhet jemi vigilant, jemi këmbëngulës dhe mos të çojmë pa parë para çfarëdo presioni që ushtrohet nga politika e Bashkimit Evropian për ta amnistuar Serbin apo për t'i krijuar favore saj në territorin e shtetit Kosovës. Kjo është ajo çfarë ne e mbështes edhe vazhdimisht e prolongoj në paraqitjet e mia televizive. E qartë. Mirë, sot i krasni që unë një falenderoj për kohën tuaj edhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë, shpresoj të kemi sërish si analisti në Scan Live.